Dhe jemi tek kalimi i raportit nga Shqipe në Anglisht. Në cepin më të largët të tokës, Antarktid, një zbulim 20 vjet më parë, ende ka ndikim të gjithë ne. In the remotest corner on Earth, Antarctica, a discovery 20 years ago, still affects us all. Shkencëtarët zbuluan se po humbnim burojën tonë kundra dritës ultraviolet dhe ishte fajyn. Scientists found we were losing our shield against ultraviolet light and it was our fault. Atmosfera mban një shtres të hollë me gazin ozon. The atmosphere contains a thin layer of the gas ozone. Ai na mbron neve nga rrezet më të këqija ultraviolet të diellit. It screens us from the worst of the sun's ultraviolet rays. Ky është një rol jetësor, por gazi është delikat dhe në hemisferën jugore ka një vrim të madhe në ozon. That's a vital role, but the gas is fragile and over the southern hemisphere there's a huge hole in the ozone. Por shkencëtarët tani besojnë se do rekuperohet me kalimin e kohës. But scientists now believe it will recover eventually. Po, jam shumë optimist se do të kemi një shtres ozoni normale dikur në të ardhmen, jo në kohën time, por ndoshta në tuajën. Yes, I'm very optimistic that we will have a normal ozone layer sometime, not in my lifetime, but perhaps in yours. Kjo për shkak se zbulimi i vrimës ozonit solli veprim ndërkombëtar për të gjetur shkakun e problemit, gazrat që njihen si CFC. That's because the discovery of the ozone hole prompted international action to find the cause of the problem, gases known as CFCs. Gazrat përdoren në modele më të vjetra frigoriferësh, ngrirësave dhe kondicionerve me miliona prej tyre. The gases are used in older models of fridges and freezers and air conditioners, millions of them. Gradualisht ata po zvendësohen, por me ngadalë. Gradually they're being replaced, but slowly. Nëse gazrat CFC dalin nga frigoriferë si ky, ata ngrihen lart dhe dëmtojnë shtresën e ozonit, që do të thotë se ne kemi më pak mbrojtje nga rrezet ultraviolet të diellit. If the CFC gases escape from fridges like this, they rise up and damage the ozone layer, which means that we get less protection from the ultraviolet rays of the sun. Tani, ka një traktat që ndalon me ligj këto gazra, por ato janë ende në përdorim të gjerë. Now, there is a treaty banning these gases, but they're still in widespread use. Ky është një problem shumë i madh global dhe ndalimi nuk do me ligj, nuk do të hyjë në fuqi në mbar botën për 9 vite të tjera. This is a huge global problem and the ban won't be in effect worldwide for another 9 years. Ishin shkencëtarët britanik që bën zbulimin e parë të vrimës e ozonit. Ata besojnë se dëmi do të riparohet, por thonë se shumë shpejt për ta ditur se kur. It was British scientists to make the first discovery about the ozone hole. They believe the damage will be repaired, but say it's too soon to know when. Nuk mund të shkojmë keq se kaq me kimikatet që sillin shkatrimin. Për shkak të saj, nuk ka të ngjarë për keqësohet më tepër. Kështu që në këtë kuptim është stabil, por nuk është në gjendje të mirë, por të paktën është stabil. It's about as bad as it can get with the chemicals that do the destruction. Because of that, it's not likely to get any worse. So in that sense, it's stable, but it's not in good condition, but at least it's stable. Kështu që për qytetet që janë direkt nën vrimën e ozonit, se Puente Arenas në Killin Jugor, paralajmërimet e përditshme do të duhet të vazhdojnë. Flamujt ngjyrë portokalli nënkuptojnë nivele të rrezikshme të rrezatimit diellor. Ozoni duhet ta marr veten, por do të duhen dekada. So for cities directly under the ozone hole, like Puente Arenas in southern Chile, the daily warnings will have to continue. The orange flags mean dangerous levels of solar radiation. The ozone should recover, but it will take decades. Okay, kaq për raportin 11, edhe njëherë përsërisim, pra duhet bëni mirë që gjithmonë ti mësoni përmendësh raportet të fillojnë, sepse edhe dy raporte kanë mbetur deri tek 13-a në fund, pra të mësoni të gjitha përmendësh nga shqipja në anglisht, pra të mësoni të gjithë pjesa pothuajse përmendësh në shqip dhe pastaj të kalohet në anglisht. Pra derisa të arrim tek e fundit, do mundohemi që të bëni një përsëritje të gjitha.